zotëri motra vëzër, si që ju thash, do t'jeni tuar me... Ja, s'kemi që gjana shte, vjen janë zënela. Mirë mbrëma, faleminderit. Mirë mbrëma, mirë se erdhe ke për herë të parë që vjen zjarë televizionin në studion e emisionit Por do zoti jo e fundit. Jo e fundit, inshallah, e uroj edhe unë me gjithë shpirt. Nuk është hera parë që jemi bashk. Po, ne jena kolegë Ke vjetër. shumë i vogël. I ri mos zot se ma tha dhe njëra ajo që mboni krimin aty ke qenë i vogël. I ri kam qenë i ri. Sepse unë i vogël kam qenë pa vdek ai. E di vet ai që. Që vdek. Nëse, ke qenë shumë i ri kur kena punu bashk. I kena radhë në Shqipëri, s'po ke? Kena bën një turne gjigant me rrugën me pisha. Po, bravo, me rrugën. S'kena lënë fshat të lushin se të fjerit pa po shfaqe. Më vjen shumë i natë që nuk e kena bë sot se do ta kishim bërë rruga me palma. Po, rruga me palma. Po jo, ai e boni prapë me pisha. Ai e boni prapë me kësaj, nga palma kësaj. Ashtu provu. Ashtu provu. Derisa dalin në një pemë që të mbi. Unë do kisha qef tishte me qërshia, po është i provu. Unë nuk e di pse nuk mjallë fiq. Ashtë gjelos, nuk do që të dalin kryetar të tjerë të aftë bashkije si aj? Dëgjat është të gjithë me koshient që nuk bosh milioner të ushit fiq, po thjesht ky popull do me e besu, por nuk ka logjik. Se më falë, ti mendon se ky popull e beson? Ky popull ka dëshirë me i besu rrena të tilla spektakolare. Është një popull që ka qef me rraf pak veten me kamxhike. Jo vetëm atë. Po ky popull ka bërë shtypje, ka qef me i thirr njerëzit Lali, Xhaxhi. Po Lali sepse është Lali duket si i ëmbël, kështu si i dashur. Ata tamam për shpirt do kishin dashur me e thirr babi. Ai po t'ishte edhe pak më do ta thishin Xhaxhi. Xhaxhi edhe pak. Xhaxhi Lali. Po, Xhaxhi Lali. Xhaxhi Lali. Lali Xhaxhi. Qa është e zhurë, më timo? Kanarca... Kush? Njëri është vetëm pak. Kush është? Është i miku jon nga pjesa e veriut të Shqipërisë. Ma nëzirë më qash? Apo nga jugu, nga bikë. Wow! Qeqo spioni. O Qeqo! Gentian Zenela qëshje? Mirë, faleminderit. Ej, ti vjen televizion të futesh pale në emision tim, edhe mi flet Gentit? Po pusho mërë se po flas, pusho. Një personi që ka emrin Qeqo spioni du të mi thonë gjithmonë jemi mirë. Nuk kemi asnjë lloj gjoje, nuk kemi asnjë ankesë. Ashtu të paça. Qeqo, pse kjo arga more vesh, pse shne sot këtu? Dëgjo, pash njoftimin edhe erdha njerë thash. Për qa? Njoftim për qa? Për punë. Njoftim për punë, po s'kemi nxjerrë në si televizion. Jo. Ti nxore njoftimin që ke të ftuar Gentin edhe erdha unë. Ti duhet ta marrësh patjetër punën. Jo, po prit një minutë. Do që kisha nxjerrë njoftim që është Genti sot erdhe ti me kërku punë? Po, ai ka emision investigativ, prandaj. Ka emision investigativ. Investigativ. E more ti, sigur e thua më bukur ti. Unë propozoj që ti të bësh emisionin tat. Ai duhet të ketë emisionin e vet. Si rregull, po mor po shpranon. Dgjoj, ç'a don tash ti emision investigativ? Po, me që ai ka emision investigativ, un jam agenti 009. Thash mos bënim në i bashkëpunim, në i duet, më kupton? Duete? Jo, duetin e ka me sa i miri. Ne i spion lik bashkë, po duet. Më e kuptoj, po 007 i njojë, po 008 ku e kemi që. 09 ta kësh. Me më thani sekundë, se mirë, okej. Erdhe ti kërkosh punë. Nuk dua shumë lek. Të ndërtesa në gjitë me rogën e një gjenë punë pa fund plak. Gjitë me rogën e rinë, e di cila ndërtesa është? Ose ke ndërtesë përballë bankës. Dëgjo, se unë i di të tëra ndërtesat edhe nuk jam pa punë. Ke shpinë e gjetheve, ke shpinë e... Të është ti, dëgjo, po mje, e para punës ti duhet të japësh prova që je i aftë për atë punë. Dryt e hejtë Perëndia, dashka mu t'ja prova. Po mje, ja, na bëjnë e spion. Po që vija ime flet 20-50 vjetë atë hejtë Perëndia, pse sot vja mune. Mirë mu mos me hejtë Perëndia. Ka ndryshu, kanë qenë me pardesy ka kiti kur, dhe që ka ndryshu. Po, që kur e ke hejtë pardesy? Pardesy, në? Që kur ndryshoj moda derzi. Po moda ka dalë me qitjani, ti pse si ke? Urdra? Me qitjani, pse si ke? Ato do t'i vë më vonë. Apo ka motra ata, i vesh motra. Kur të na vinë uniformat. Ore qa ke bërë një spion lik të fort njërë që ta dim që... Të fundit, ta thuj, qa? Po, kam bërë një që do t'a merë një vesh. Ja, na thuj, pra, ha që vinë të të... është ajo e në ndece, se morë të veshë. Po e di, mor ka ardhur në ndecë janë durë, këtë e dim gjithë, ka ardhur në ndecë janë durë. E din. Ka ardhur në ndecë ja e din të tërë, po për qa ka ardhur nuk e di njeri, që është e kejta. Kujt, e para punës ku e gjete në ndecën ti? Në ndecën? Ku e morë? Nga gjepi e morë. Nga gjepi? Por e, digjo, futet në ndecë janë gjep.
që pas ka ardhë nuk po e vën dyshime, kupton? Po a kalon një qik vend për marinarët? Tani sekond. Si nga xhepi dhe në ndecja në xhep nuk futet, mos tau. Nga Rexhepi, mon, nga Rexhepi. Rexhepi Tahipi Erdogani. Po mirë, okej. Pse ka ka ndonjë Në ndecë për çfarë? Po ja të na thotë që po për çka ka ardh tamam. Se unë kam pa durrës. Erdhi për këto përmbytjet. Për çfarë përmbytje? Për përmbytjet, erdhi atje në Durrës, nga Durrësi rrugës edhe në Shkodër. Në Shkodër në ndecja për çfarë? Ka hyrë nëpër bund. Po më me varka nuk vej atje dhe vajtëm të merrnim këta politikanët që kishin vajtur atje. Me bash një kopeleshin e se vën skribidiste? Vajtëm të merrim ata. Po pse? Po uftohen 3 ditë në ujë atje dhe uftohen në... Ja fto ku? Atje. Në Shkodër do me thënë. Po mirë, po jo më në Shkodër, jo ti po, ku i kishte hy ujë? Dhe më thënë, deri ku ishin ujë që ishim? Dëgjo. Ujë kishte vajtur deri afër Menderes do me thënë. Afër mbi apo nën Menderes? Ku? Pak mbi. Mbi Menderes, pra janë ftohur në... Edhe ishin ftohur në... Tajare. Në Tajare. Po, bukur, ha? Dhe prandaj ka shku në ndecja. Prandaj vajti në Po kishte dhe rrezik, prandaj shkën në ndecja. Jo më qa rreziku me 4-5 metra ujë do ketë rrezik atë hejtë Perëndia. Okej, do të thonë, po mirë, në këthim, do marrë, do ngarkohet me në gjonë në ndecja? Jo, do marrim vetëm ata thash pra. Deri në Durrës. Këta të politikës. Po nga Durrësi pastaj do ngarkohet me në gjë? Po nga Durrësi po pa të nevojë vëllezrit tanë turq për në i thes miell, për në një... Për në një qaj, për në një qëtë kemë. Sa po na kishin kap 1 ton atje vëllezrit tanë turq, dhe më thonë, pashal. Na kanë prejnë bes. Na kanë prejnë bes, duket kishte shku Rama me spjotnut Erdogani se me shku Rama kapet 1 ton hashash atje. Ta dishni që kur kapet 1 ton kalojnë e didi. Ashtu Po s'm thuaj që ka fillu transporti edhe me në ndecë. Nëse, çka ke mesazh për Gentin shpejt e tikesh? Jo i thash po ka nevojë për një bashkëpunim. Jepi ka vizitën time. Një që pas zbuluj që ka dalë në ndecë në Durrës, më pëlqen. Duhet vi atje keni. Okej, mirë, do të marrun ta çojon numrin e kontaktit me atë spionin tjetër. Jepi ka vizitën time aty edhe herë. Dgjoj, duhet kamuflohesh Çeço. Do të jesh Çeço Lule Shitsi për shembull. A e kupton? Ja. Ose Çeço Pem Mbjellsi. Me një lopatë në dorë nuk vjen sy. Se për gjoja që po shohim më shpesh në televizion është njëri me një lopatë në dorë. Mbjell pem. Çka gallatu. Ja me filiz. Po, me filiz në dorë, mbështet. Kështu që po ishte me filiz nuk vjen sy që e spion, e kupton? Atë do bëjnë ashtu, atë do bëjnë. Ky e ka gjetë metodën më. Shije gjon duke lënë vendin më dukshim. Çeço smiu që mos vjen sy që e spion. Leja për ballë tjerëve që mos ta kuptojnë, domethënë. Hajde mi u pafshim Çeço, faleminderit. Për të mira gëzime të vjen, kaloj. Po të mbar vlla se keni punë këto kohë fundi sa dush. Dijo, emision investigativ. Unë kam pas punu vetë dikur të një emision investigativ ku madje ja kam themelu ato kamerat e fshehta që si rregull unë jam kundër një emisioni të tillë, në cilën do media, për arsyeën e thjeshtë se në një shtet normal to punë duhet i bashin institucionet, jo media. Në një shtet normal. Në një shtet normal. Që fillove fjalinë, e kupton keni? Mi po këtë normaliteti më duket pak sos i larg. Ma beso keni kam qindra raste kur me Samirin themi a do mbarojnë herë kjo punë, kupton? Pra a do largohen njëherë mirë njerëz që vjedhin që nga 500 lekë deri ke 1 milion euro. Se ka bota politikanë të korruptur, po i kanë korruptuar në nivelet shumë të lartë që bëjnë afera me miliarda euro, për shembull naftën nuk ja japin Indis, po ja japin ku diun Taxhikistanit, e kupton? Po pse me miliarda këtu po duken pak miliarda si. Jo, këtu vjedhja është që ke 200 lekëshi, vesh deri ke 1 milion euro, e kupton? A kene i rast 200 lekëshit? Se kollaj ka. 200 lekëshit rast është shumë ordiner, e kupton, por kam prokuror për shembull me 100.000 lekë. Pra prokuror me 100.000 lekë, domethënë a ka ku të rri? Falë për shkënë, a ka ku të rri domethënë 100.000 lekë, me bë korrupsion me 100.000 lekë? Me 100.000 lekë. 100.000 lekë bëj policën rrugë që të ka pa patentë, kupton? Atë të jap një rast konkret, edhe pse po japim në sonte televizion, nuk do e korrigjojnë ata, do vazhdoj ta vjadhin 200 lekëshin. Të jap një rast konkret ku vjedhet 200 lekëshi me të vërtetë. Dhe nga kush? Shkoni dhe investigoni, çoni kamerat. Ju mund ta bani kollaj. Në Spitalu Ushtarak. Po. Janë makinat e kafeve që i ka Vilmanushi sa Shlavaca. Okej. Dhe ti shkon atje, nuk e kanë vu tabelën që makina nuk punon. Po. Fut lek,
Edhe aty janë tanë familjarë të rrezikzit që kanë shtru tjerë në spital, më kanë odhë mu. Unë kam i probleme këto, pse nuk e bëjnë kafe 1.000 lek? 200 lek, shatë të morë. Ore, bëj kafe 1.000 lek, pak dhe mos ma vjetë 200 lek. Jo, nuk Bëj ka 1.000 puna lek, se... dhe fus 1.000 lekshin. Jo, nuk ka puna se s'këthen kusur, jo. I merë ajo 200 lek, 600 lek. Nuk t'jep kafen. Nuk t'jep kafe fare, s'ka produkt. Unë se di ku është kjo kafe që është 200 lek, Ismet. Kafe 200 lek ka qenë në urt Milotit në vitin 93. Okej, 500 lekshin. 500 lekshin. Por, ti fut 200 lek, se merë ma mrapsht. Fute 700, si regull ta këthen kusurin, për s'këthe laqë. Ajo është si film piramidale më i dashur, ti du të me fut lekun deri sa të marrë çmimin e kafes. E ke dhanë çmimin e kafes, nuk t'jep kafe, fut edhe 200 lek shplus, sepse thu, inshallah, për ma merë, ta hanë edhe tjetrin. Shkoni dhe provojeni. Shkoni dhe provojeni. Kështu është. Reklam, çfarë reklam? Inshallah të bje në shpinë ty si mra muaj reklama. Është sigurisht është vend që Ismet është vend ti e njeh më mirë se unë, sepse ti jeton më shumë me realitetin e këtij vendi, ke bë kamera të fshehta, ke bë emisione vizative, ti e kupton çfarë do të thotë. Do të thonë është i vend ku korrupsioni nuk ka të ndaluar. Sepse unë mendoj që nuk e kena prej qeverisjes të dy, jo, ne e kena prej turkut herë para punës. Pra ne kena marrë nga turku. Do të thonë kafe si turqit e lashtë, te spije, muhabet, logje ka vaje gjithë ditën, e kupton që korrupsioni ka fillu dhe kam përshtypjen që ky është populli brymos pak me korrupsion. Se e di ku e vëre, për shembull, kur nxjerrim, ne kena nxjerrë dhe drejtorat lart. Po. Ne kena nxjerrë njerëz. Kur nxjerrim për shembull në mësues ose kur nxjerrim për shembull në policë që merrin 100.000 lek. Po ju këtë e gjetet me nxjerr, pse s'nxjerrni ministrin? Ore i them një njeri që është i zoti me vjetën 100.000 lekë, është i zoti me vjetën 100 milion euro. Nuk ka rëndësi kjo. Është vërtet, por nuk duhet të ato rastet kur del një edukatore që ka vjedhë cop djathë i domate, se s'ka bukë shpimo. Dgjoj gjendin. Atë do e kuptoja. Por një profesor që i merr 100.000 lekë një zonë për t'i dhënë provimin definitivisht është korrupsion. Absolutisht, dhe për mua i hiqet. Dhe ne diploma s'ka drejt të ushtrimit profesionit. Ne duhet si popull mu largu nga korrupsioni si bot kuptim, e kupton? Pra ne automatikisht kur takojmë doktor, fillojmë mendojmë sa lekë kena në xhep. Automatikisht kur na lori policë në rrugë, truri jon fillon punon sa lekë duhet më dhon se ndoshta po më vë gjop. Pra, duhet mu largu si mentalitet ndaj korrupsionit, e kupton? Këtë ti e kemë të thonë, nuk e kemë të provuar, se kam iden. Ti je na koshjetë, kam iden i policë po të pa aty në rrugë, s'ka lut më ndër me thonë. thonë. Po ta them që mund kanë kërku lek. Urna? Po. Në spital mund kanë kërku lek. Ja ma vorë, ja. Po. Ta garantoj që s'ka njoft. Po, më njihte shumë mirë, po tha, po t'i kërkoj se e di pse s'ma bon, se e djali mirë. Mos ja fut kot më. Nuk e më nxjerr as e djali mirë. Kisha operuar një njeri familjar në shtëpisë dhe e takova, dhe më tha, shiko. E sot ulen tha, në qoken tha. 100.000 lekë tha i do filani, 20.000 lekë filani, që ishte operacioni. Edhe unë shtangën në koridorin e shtëpisë i thash seriozisht po më thotë që po. Do të më dhon aty ne. Do të më dhon se ka bën anestezina ai kjo ka bë çepin kjo. Dash edhe herë po të bëj si të më thon. Nuk ma mandi, mos e djali mirë. Më ka ndodhur që më ka fut në dhomë ka fikë edhe dritën. Aty të ka fut durt, mo. Jo, vetëm ka kërku lekë. Askush nuk t'i fut durët pa të kërku lekës. Pa të kërkojnë lekë më dhe të fushim durët. Futin dhom fiku dritën dhe më fliste nërësi se kishtë mos e filmojë. Dëgjoj e zonë nërësi që më thoshe, do t'mja dhona ti doktorit ato lekët. Pa tjetër do t'mja dhona. Ja, mos mbando. Po, beton. Wow. Po. Unë jap me dëgjoj. Ashtu të gjë kur jep me dëshirë njeriu. Me dëshirë më, e di që më ke bajë nerë, më ke shtu dikën. Për du me klasin më të madhe me të dhani kafe i drejt. Edhe kjo ka rrisjet e veta. Pse ka rrisjet e veta? Ka rrisjet e veta sepse automatikisht i bën korrupsion pasiv. Më kupton çfarë them? Pra, dëgjoj, më ka rastis me një ambasador shumë të rëndësishëm. Po. I cili pa një gjotë bukur në skrivaninë e një miku tim. Edhe ky sa e bukur tha, ato syzet që ke aty. I tha, shoferit vetik e bleja i pal. E ktheu mrapsht mas 3 ditëve, faleminderit, po kjo dhuratë ka kalu vlerën e që jam e përcaktuar unë për ta marrë. Pra, e di ç'a ndodh. Ndoshta kjo logjika Ismet që shiko doktorat, e di pse bëjnë korrupsion se nuk u del rroga. Baba jem ka rrit 4 fëmijë me rrogë minimale që kanë pas. Për një tu po ashtu. Pra, nuk mund ta përcaktosh, e di ç'a e kam rrogën shumë të vogël dhe po bëj korrupsion. Kupton? Këtu
Ktu nuk ka sens. E kupton? Është isoj si një polic i cili e ka rrogën, shumë respekt kanë profesionin e policës, e ka rrogën ku diun, 600-700.000 lekë. Tash unë duhet bëj patjetër 10 milion lekë në muaj se mu nuk më dalin 700.000 lekë në pra nuk ka sens kjo e gjitha kjo. Jam dakord. Dhe këto janë forma që justifikojnë korrupsionin. Mirë po ç'a ndodh? Unë e kuptoj një doktor i cili i merr një milioneri sepse i boni një shërbim të papam, i merr ku diun 1.000 euro. Po nuk e kuptoj dot një doktor që ti marri 1 milion lek një njeriu që nuk ka bukë me hongër. Dhe që ja kërkon me insistim, e kupton dhe i vë dhe kushte, dhe i thot po nuk i sollu nuk ta prek me dorë. Tu kalon 90% e rasteve i dashur. Për burg vlla. I dashur 90% e rasteve që ne kemi trajtuar janë këtë formë. Që doktori bën presion i thot nëse ti nuk i sjell 1 milion lek, unë nuk ta prek babain ose vllain me dorë. Pra në këtë nivel korrupsioni kalon në jo mitmarrje, po është grabitje, më ke se sa i pal një band me kriminale që të dilin rrugë në 97, kupton, që të merrin çka kishin. Jam dakord pra. Por siç unë për shembull e kam natyrë timen, kur dikush më shërben mirë, du t'i la bakshish o vlla, më dalon do t'i la bakshish. Rregull më po, çështja është që ai është në pozitën e tillë se tani e di ç'a ndodh qeveria vendosi me arrit rrogat. Po, nuk pa e shumë dot korrupsionin vlla. Po. Pastaj do dalë Edi Rama dhe thotë, "Di ç'a ti arrisim me 30% tjera dhe prapë s'po shohut korrupsioni." Dhe do e shohim veten, ty pas mjekët me rroga nga 10 milion lekë duke pas prapë korrupsion. Edhe ku arritëm qëllimet? Me pra dakord. Unë jam kundër atyre që kërkojnë. Është një shumë e bukur që thot kolegu im Samir Kodra, kontrolli i lartë i shtetit vlla nxjerr një dëm për 200 milion dollarësh eurosh në vit. Po. Në administratën shqiptare. Kush futet në burg? Në qoftë se ne thot, ja bëjmë rrogën 10.000 euro gjithë tyre, vlera totale është 150 milion euro. Pra më mirë boja 10.000 euro se kurse 50 milion euro, kupton? Pra se logjik. Do të them. Baba jot kishte rrit 4 fëmijë me 3 kanë mbrit domthon, një ka ik me kohë. Ti sa po rrit? Unë 2. I paç me jetë, sa i ke? Sa u boni ti? Sa? Unë kam 4. Daloni s'me drishtin. Daloni gjeni formën e luj s'me. Je bosi fermë me lepo me Para i mujit e gjys. Çiça më non. Kam pas jepi mundsi grus dali nga materniteti. Ja gel gruaja materniteti. Bie, nuk e ke. Rëmuja madhe. Po mirë, unë sa kohem. Atë me në telefon gruaja, oj s'met, hajde më merë se më ke longë. Me 4 fëmijë, oj s'met. Unë me 2 dhe jam kështu shtëpia po merr flak. Po pse më bët merr flak shtëpia? I fundit, çfarë që thënë? Vajz. Ke 3? Domethënë, unë kam djalë të madhin 25. Vajzë e dyta 15. 15 madhi ky më si kush. Ky sigurisht e kanë mbyll diku në frigorifer dhe e kanë zgjuar mos 15 vajza. Mandej djali është 16 muajsh e vajza 2 muajsh. I muajsh i gjys. Si djali 6 vajza 2 muajsh? Wow. I smati forja për zonë. Pa më pse e kilon aty? Jo, ti. Unë s'du me ta ha fjallën poshtë. Po me ti pse në love, se mirë. Jo, nuk kam dalu. Ti le duhanin. Nuk kam dalu, definitivisht nuk kam dalu. Realisht po e mendoj për një fëmijë tret. Por, Ismet, nuk do të them këtë frazën që është shumë e vështirë me rrit fëmijën në Shqipëri. Desha me lind këtë fëmijë larg Shqipërisë. Pa kuptove logjikën? Pra desha me... Nëse edhe ti shkojnë me këte, sepse në qofë se ti e unë, e ca tjerë shkojnë me këte ide, atëherë përfundimisht këte vend e ka marrë këto frazat që i kam një gjuhë që në 90-ën, pastaj i kam një gjuhë në 95-ën, pastaj i kam një gjuhë në 97-ën. Sa e që ikshin anije nga porti Shëngjinës, unë kam shpinë për balë portit, ditë e dikush im thoshte, se po ikëm na, se na duhet kishim ikë parët. Kështu që e para ka qenë mama ime, shiko se po ikëm ne, po ikë ti. Problemi është që unë kam fillu të humbas shpresat vlla. Në çka kuptimi, jo se Shqipëria nuk do bëhet, Shqipëria për mendimin bëhet për 6 muaj. Kam humbur shpresat që do dali një zot njeriu në këtë vend, e kupton, që të ketë integritet, që mos të gënjej nga mëngjesi deri në darkë në ekran. Nuk jam me ty, po nuk jam me ty. Unë shoh për ditë ekran, shoh, mos më thuaj që ti s'ke shpresë, mundet me e ba Shqipërinë, Taulan Balla, Erioni, nuk din, jo se nuk dun. Jo më jo, ti s'ke shpresë të Taulan Balla? Ti s'ke shpresë të Taulan Balla? Ore kam shumë shpresë. Ti s'ke shpresë të Erion Velia? Ti nuk ke shpresë të Ulsi Manja? Që thoshte Ismeti, nuk është se nuk di, nuk do. Problemi është me këto që to nuk dun më valla. Jo se s'di, nuk ka se s'di. No nuk dun, nuk do më nuk do. Në këtë sens i kam humbur shpresa që këto kanë me dashë të herë. Kanë me dashë të herë me bakteve, ha? Ja. Nuk e di pse kur jam me Ismetin automatikisht ndal gegnisht, nuk e di pse më fali gjithë audiencës tosk që kanë në televizion.
Gege Tosk, Malësia, Lia janë i kom me udas durën. Ky televizion zjarë TV nuk e kishte i shkodran staf. Përveç me. Qatë s'ka bova ki? Janë të ftumë shkodran, të kanë derë në hapën me ardhë. Se ti gjithmonë kur ke leviz me i tuf shkodranësh me vetë. Tu një gjënë si qete, kupton? Unë e kam qetën, prapë, po e kam jashtë televizionit, do të thonë. Një qetë na duhet. Gjendi. Ndoshta ka ardhur koha me fillu me kriju ca qeta. Po, është vërtet që duhet. Do të me kriju ca qeta. Ndoshta do të më u kthy pak te kjo moda e Themistokli Gërmeje që çisto. Te guerrilje. Po. Te guerrilje duhet më u kthy pak. Nuk ka sens vlla, kupton? E nuk ka sens me këtë revoltën qytetare të kulturuar me duar në xhepa, kupton? Nuk s'ka revoltë qytetare kërkon, ku e shef revoltën qytetare? Ata thjesht po vazhdojnë me paftyrsi, me vazhdu me botë njëjta gjëra që kanë bërë gjithmonë. Dhe ajo që nuk toleroj unë toleroj i politikan që gënjen deri diku. Por nuk toleroj një politikan që kthen pllakën e reformave të tij ose e paketës tij elektorale, e kthen më 6 muaj më valla. Pra, nëse përzjedhje thoshte unë do ta lyj jeshile Shqipërinë, pak e luaj 6 muaj, e di çfarë do ta lyj portokalli. Po ti the do jetë jeshile më valla. Jo, po ndrova mene, e kupton? Pra në këtë sens nuk mund ta toleroj këtë bish dredhje, se kjo quhet një bish dredhje e politikës shqiptare sui generis. Këtu në ekranin ton thuhet kur vllek, nuk e di se si. Nuk e di si i thoni ju, po. Ne jemi në tet klanit jemi çik se ne na kontrollon dhe hama, valla. Edhe ne na kontrollon hama, po është fjalë shqip, s'kam çaj bëj. Sa gjobët kanë ardhur. Megjithatë unë toleroj diçka tjetër për shembull. Unë ndoshta toleroj edhe këtë që thuti. Toleroj që të na vjedhin, unë toleroj që masi na vjedhin. Masi ndrojnë edhe gjitha. Ma ne i dojnë me tallë dhe me nderë, me na bat marrë, me na bat budallë, me thonë, ej, me tregu për sukses. Sepse kjo, unë më lejoj të kundërshtoj. Kjo nuk është vjedhje. Vjedhja dikush është. Vjedhja është e një kopili që ta vjedhi gjo dhe ti si e zoti me e kap. Ajo është vjedhje. Kjo është grabitje. Dhe fakti që këto grabisin me dhunë, dhe nuk i hynë ferë në kom, kjo i ka bot paprekshëm. Për këto janë të vesh me një cip antibiotiku që nuk i gjenë asë gjë. Dhe këto është problemi që populli me placent. Populli ka kryshën e fatit. Këto populli harroni gjë që nuk shërohet ky sistem të i mallku. A ju hongërt kjo, ju hongërt ajo, ju hongërt kjo. Se këto kanë lek me shëru gjitha këto smundje që i mallko populli. Vej një sekond duke di, regjia, të lutem, e di një insert që diskutum brëm dhe e kishe vu emrin e personit gabim ti? E ke aty? Ky popull që mallkon na nxirr pak. I rënd kjo, ajo i rënd. Nuk është Shqipëria, është Kosovë, po është një lloj si për këtu. Jo. Radiona keni po, na keni ty faleminderit. Ja na keni çilonën valla. Ja na keni çilonën valla. Na keni limu, na keni leru. Na keni limu, na keni. Është legjendar jo. Është legjendar. Është legjendar. Na keni limu, na keni leru, na keni. Pra, e di çfarë ndodhi dashur Ismet. Po ndodh që vëre shumë komentues një për shembull, un kam qef me bë pak statuse politike në Facebook. Domthonë jam definitivisht njeriu që nuk jam shumë pro Instagramit sepse mendoj që është një shumë vanitoz. Pra thjesht bëj foto, jam të hongri pjatë kakaleca dhe po bëj foto. Domthonë rrjetet sociale nuk duhet ketë këtë qëllim. Për mu hap, më fal për shprehjen tim me nderesh, për me tregu se ku je me pushime. Rrjetet sociale janë për me kriju socializim dhe me kriju grupe njerëz të cilët bashkohen bashkë për me arrit një gjë të mirë. Që mund të jetë politike, sociale, kulturore, më ndihmu djalin nga Kavaja i cili ka nevojë për një operacion, e kupton shumë të rëndësishëm për veshën e tij, pra. Dhe prandaj definitivisht jam djalë Facebooku, jo Instagrami. E kupton, pra Instagrami është si djalë Facebooku je djalë i mirë, përbes. Dhe kam qef që në Facebook unë bëj përgjithsisht statuse politike dhe kam shumë komente në inbox, o gen, po ti je komik, mos u merr me politikë. Ky është problemi. Që shqiptarët janë të jamush mendjen njëri tjetrit, që nuk duhet më marr me politikë njerëzit përveç ata që merren me politikë. Dhe Gallata është duke logjikun këtë formë, ne ja kena lënë topin në dorë disa njerëzve që definitivisht nuk duhet bëjnë politikë. Disa horave. Duke ik djemtë mirë, këngëtar, artista, piktora, më fal. Ka ik Shpëtim Saraçi, ma gjeni një më të mirë. Shpëtim Saraçi. Pra në këtë sens, duke largu nga politika gjithë këto njerëz të cilët kanë integritet, se unë mendoj që njëri që duhet bëjë politikë duhet ketë integritet. I ka ngel topin dorë këtyne Sarahoshve, e kupton këndin, të cilët e kanë marrë këtë top tash dhe luajnë si të kenë qejf, e kupton. Dhe kjo është e gabuar. Unë ku ta gjeja që djemtë mirë ti veni, djemtë mirë merren në politikë. Ke drejt, ke plotësisht drejt. Por ka një problem tash për shembull unë i shoh punë të mirë. Ja. Po na mjellin një teatr.
Ka fillu me mbi. Ka fillu me mjalli të 20 vjet që ka mbi. Po. Unë i mojmë këta protesta, që fillim, që kur ishte ministër kulture ky në Algjaci ati që është kryeministër sot, është një debat i vjetër, i lasht, kam pa shumë të ingranum të këtë debat. Nuk ka dhimbje më të madhe për i artist, kur shef një artist që i dhe me prishi i vepër arti. Edhe një shtëpi arti. Nuk ka trishtim më të madh që unë si artist, ose pretendent për artist, të shoh një artist, se ne në akademi jena bashkë, ti e ke parasysh pa. Letërsinë e bëjmë bashkë, arti skenik e bëjmë bashkë, piktura me baletë gjitha. Dhe nuk ka gjë më të mëshme të shoh një njeri i cili ka bot njëjtën shkollë si unë, që ka vujt në atë shkollë njësoj si unë, që e ka kuptuar sa e vështirë është me qenë artist këtë vend, se deri e ka pas zoti vetëm kur u bë kryeministër kulturës, se piktor nuk boni hajër kur. Mas kryeministri filloi me bë hajër si piktor, me prish një, unë do filloj t'ja blej piktura me qëra Llafi, se do ma të mend gjatë këtë histori. Jo vetëm aq, duhet me ja blej pikturat patjetër sepse unë do ken ky mund të vijë edhe para kohës, e kupton? Jo, nuk e kam ka jo. Bota do thotë, ore ky njeri që prishi teatru, a ka një pikturë, unë do ta kem në shtëpi dhe të them kurrë, po kushton shtrek, e kupton? Pra është shumë e trishtë me pa një njeri i cili prish institucionet artistike, kupton? Po kur ka kolegë brenda për brenda që janë pro ti, dëgjoj, kolegët, dëgjoj, aktorët shumë mirë. Shumë rëndë. Aktorët i njeh shumë mirë janë vanitozës. Aktorët kanë shumë qef me nejt afër kryetarit. Ne përgjithsisht si racë kemi qef me nejt në kratë djathtë kryetarit. Por unë kam vendos, me që jam një nga themelusit e Sasës, sindikatës të artistëve të skenës dhe të ekranit, kam vendos që këto shokët tanë, të cilët kanë vendosur me shku të kryetari, ne mos mi bë armiq, po mi bë vëllezër. Dhe mi bë me kuptu që nuk kanë për lujt në skenë 40 vite që vinë me Edi Ramën, as me Eron Vilin, kanë për lujt me Gedian Zenelen. Kanë për lujt me Aler Qelo Alien, kanë për lujt me Romir Zallën, me Suela Bagun. Du me lujt të dhonë, ma? Me ty, kafen të endate 500 lekë që në ka kërta pi me mu, 20 vite që vinë. Normal. E kupton, sepse unë po të garantoj, mas 40 vite kur kush s'ka me majt men se kush ka qenë ministri i kulturës, po kanë me majt men kush është Margarita Xhepa, kush është Robert Benita dhe kush janë gjithë ikonat e artit shqiptar. Tash ngjan pak si fjali moraliste i dashur, po arti është më gjithmonë men. Sot e kësaj dite, mahet men Mihajl Popi, që unë në akademi jam si më thonë, jam bombardu me Mihajl Popin, dhe Mihajl Popi ka kaq shpak gjona të filmuar. Thoshin, Mihajl Popi, ta kishit pa jo Mihajl Popin. E kupton? Dhe këto po duan me çu në pikën ku të ketë sa më pak gjëra nga arti shqiptar. Një nga këto është prishet atë kombëtar. Nuk është vetëm vjedhje, dëgjoj, nuk është vetëm vjedhje territori, se njerëzit gabohen. Është shkatrim total i çdo institucioni artistik këtë vend. Që ky popull mos ketë memorie artistike. Shiko, duke mos pas memorie artistike, sepse vet arti është rebel. Arti është anti-qeverin. Përgjithsisht arti është anti-qeverin. Opozitar në përgjithësi. Me cilin do qeveri. Njerëzit më rebel dhe më antikonformist janë artistat. Me pikturë, me vepra, me monologje, me vepra teatri. Dhe këto duhet një fashit. Kjo është një letër zbërilje që është u e lëmu këtë fushën e artit. Si që janë tu lëmu mjekët, profesorat që i hiqet universiteti. Pra janë shkatrimet vlerave për me shpërba një shoqëri e cila ka qenë e mirë, ka qenë një shoqëri intelektuale. Po, kjo qeveri ka fitu shumë beteja. Teatri, aktorët, artistat i kanë fitu disa beteja me këtë kryeministër, që atëherë s'ka kanë luftën. Po problemi është, kjo është beteja fundit. Dhe kush fiton këtë betejë, fiton luftën. Teatri do bëhet apo s'do bëhet? Do bëhet si thonë ata? Kjo nuk është beteja fundit, por ama unë mendoj që teatri është barrikada e fundit. Është barrikada e fundit, po ra dhe kjo barrikadë. Teatri kombëtar është barrikada e fundit. Po ra dhe kjo barrikadë. Dhe në ra kjo barrikadë, Tirana do jetë një vinë hartë. Dhe artistët një, qytetarët Tiranës në ty, nuk duhet lejojnë që Tirana të kthehet një vinë hartë. Pra Tirana është vetëm një bulevard. Pra Tirana ngelet një bulevard, një vizë në hartë, po me hapardin është një vizë. Sepse ne pa me sy tanë se si u shkatru Kinema Millennium, Kinema Republika, Kinema 7 Nëntori, Pallati Pionerëve, Kaleja Tiranës, Kaleja Petrelës, çdo lloj gjoje e bukur që ka pas ky vend është shkatruar me qëllimin më të plotë dhe me vetdije të plotë. Dhe prandaj teatri kombëtar është barrikada e fundit. Dhe unë kam vendosur, përdesa e ka vendosur Zoti dhe arsye që unë jetoj në këtë qytet, unë ta mbroj sa mundën. Jo se jam Tiranës dhe BVD, unë nga Lesha jam. Tirana më ka hap krahun, ka pritse emigrant ka marrë me një çantë. Ka qenë një çantë Asos që ka marrë në Tiranë. Unë ka marrë edhe pa çantë kret. A mirë, ti pasi qenë më i mirë se unë se sjelloj pak të dumaj çantën. Por që definitivisht Tirana që i hapi krahët për të tërë, artista, saldator, le tjetra pastaj që thotë që meraku im më i madh është që kam 272.000 të ardhur në ditë. Ore ky po bë kulla në qendër
kush i vektin Tiranë mos u habita më. Pra, se Ky thot kam të ardhur në Tiranë dhe do blej këto blej ku. Por seriozisht e kanë orën e hanë të në Tiranë. Ata që jetojnë me asistencë, mor, 90% e njerëzve që vinë në Tiranë vinë për të kërkuar jetë më të mirë, do të thotë që vinë për të ndërtuar kapitalin e tyre fillestar, kupton, për se kush do i blej këto me 2500 euro metri katror, domun këto blej. Kjo është çështja kryesore. Dgjoj, Gjeto, kjo është çështja kryesore. Kush janë ata njerëz që kanë lek me blej 2500 euro metrin katror? Unë nuk kam taka. Po jam, shiko, e zëm se po ja gjejmë Lalierit këto 2000 veçë dy. Ore mik, po nuk mund të jetë qyteti një vin hardmë, nuk mund të jetë qyteti një bulevard më. Ky qytet po kthehet në një vin hardmë i dashur. Ky është vetëm lana dhe bulevardi dëshmorët e kombit më. Ky kaq më është kaq, ky ngeli kaq më burr. Është një kryq në hardmë, burr, është një kryq në hardmë burr. Po nuk është ky Tirana, nuk është kjo Tirana, unë e kuptoj dëshirën e miqve tu për me bokulla. Bravo qofse sjell zhvillim vend e pune. Ore ke bulevardin e ri më, ke kombinatin, ke kino studion më, jepi më zhvillim, hapi qytetin më. Po ngelëm gjithë në qendër. Po nuk po na funksionojnë më Tirana multicentrike, nuk po na funksionon. Si duhet me ta thonë? Ai vetëm fishek zjarre harxhoi për çerek bulevardi u bën nami më. Po çep, çka gjë i kthejmë mbrapsht ata fishek zjarre. Po s'është e drejtë, pra, nuk është e drejtë që ti të vendosësh me dhunë ç'a mendon ti se duan qytetarët e Tiranës. Ti duhet ulesh me artistët, me qytetarët e Tiranës, thosh o vëllezër. Tirana do zhvillim. A ju ka kërkuar ul? Po s'ta kërkuar, ai ka thirr disa artista sporadik që i di që i kanë krahun e vet. Aha. Ka shfrytzuar disa artista që nuk i kanë krahun e vet. Pa dashje i ka shfrytzuar. Disa artista shumë të rëndësishëm shqiptar. Po. Dhe i ka ul dhe i ka treguar projekt që unë dyshoj thellësisht që është plagjatur. Po se ka dalë ajo është opera e Koresë së Jugut, më dëgjoj me vëmendje, që do ndërtohej me një sipërfaqe 43000 metra katror në një shesh ndërtimi 60000 metra katror. Ajo është ndërtesa që ka pru ai. Ashtu pra, po ta shikosh kur të mbaroj emisioni, dash do ta tregoj në celular. Vendi se ku është vendos ai është një vend prallor më plak, është mes detit, siç e ka Sydney, opera Sydney. Është e tillë, është identik si opera Sydney, vetëm se është më katrore. Po t'ja çojmë në Durrës, gjuhë, ta ban gjuhë. Se amon se mbrëm me Samir Kodën po flisim për problemet e Durrësit, që duhet e shkatron Durrësin përfundimisht domethënë. Si e shkatron? Është kanë prish nga qytetet më të bukura në Shqipëri. Unë e Durrësin e dashuroj dhe durrësakët i kam shumë qejf. E dashuroj këti më shumë se Vangjush Dako Durrësin. Do zoti që durrësakët. Qysh është vetë durrësak? Realisht nëse Durrësi u duket më i bukur se çka qenë durrësakët me kështu, nuk di ç'a them. Dhe është një gjurmë 60000 metra katror, ku është vendosur një teatr 43000 metra katror. E kupton ç'a për masash po flasim? Nga 43-shin na shkojmë te 3-shin. Dhe ky, kur e pa presionin që po i bënin artistat, hodhi një projekt i pamenduar, e hodhi në ajër. Dhe vazhdojnë shajnë projektin e Shkupit, që është një paftyrësi e madhe. Të shashi projekt që ka po 60 milionë euro. Se Shkupi po e blen historinë me lek, o vlla. Ai e ka ndërtu fiksi që ka pas në 63-shin kur e ka shem tërmetin më mik. Në 63-shin kur e ka shem tërmetin në Shkup, ai teatër ka qenë ashtu. Dhe ti e ke një me i barë se, okej, ta heqim anën praktike, isme ndoshta po flas shumë se qofsa ashtu prej. Por, ai harroni gjë shumë të rëndësishme, që teatri kombëtar ka eter mërmik, ka shpirt armen, kuptimin e mirë të fjalës. Ka djers, ka mund, ka pasion. Ka, e kupton, ai ka një magji dashur që ditën që do shemet larg qoftë, mos e thon Zoti, e gjitha kjo merr fund. Pra ai ka një shpirt vetin më plak. Është një ndërtesë që këto thon dopo lavoro, është gënjeshtra më e madhe që kam dëgjuar. Nuk ndërtojnë italian ndërtesë, kjo do jetë dopo lavoro, do e kemi sa të fitojmë luftën. Nuk është, kjo është idiotësi shumë e madhe. Dhe ajo ndërtesë ka tregu që nuk është ndërtuar sa me fitu luftën, po ka marrë 70 e ca vite në kurriz. Në full kapacitet. Në full kapacitet. Imagjino çfarë, po ti ishte gjallë inxhinieri do ishte ngoja dorën vëlla hajde në ndërto gjysmën e Shqipërisë siç po. Këta PPP-t do i zgjidhin problemet këta. Dgjoj, po dëgjoj shumë fjalë kundër PPP-ve. PPP-ja është një zgjidhje. Ç'është PPP-ja tamam? Partneriteti publik-privat. Jo, më pra ku shteti s'ka lek. Unë e di ndryshe kishte thënë Bujar Kapexhiu, pastrimi parat e pista. E ka thënë Partia Demokratike, po se them dot se do të çojnë aktorët e Partisë Demokratike. Bujar Kapexhiu more ka thënë. Por PPP-t nuk jam kundër PPP-ve në aspektin kur ka një farë ndeshmërie në këtë PPP. Gjitha fjalët e pista fillojnë me P. A kupton? Pra nuk kam asnjë gjë kundër. Pushtet, pushk. Okej, kanë vendosur me marrë cop? Okej. Ore vëlla, më silli projekt dinjitoz vëlla. Mos më përplas syve, mos më silli një mbledhje partie. I trajtoj aktorët shqiptarë si të ishte mbledhje partie më vëlla. Nuk i la me folacion, nuk i la me bo pyetje, foli qa foli, prezantoj reformat, hoqi fishën e RTV-s dhe iku dhe i la gjithë.
Dhe unë i thash miqve të mi që ishin aty, ore vlezër, ju pa dashje u bot aktor në një tragikomedi të madhe, pa dashje. Se e di që ndodh, ti e di, se i e një fartin. Mbretin e luajnë shërptorët vlla. Askush nuk kuptoi që është mbret, po s'pati 200 shërptorë rreth rrotull. Mos pranoni thash mu bë shërptor të askujt. Jo të ati. Pa je shumë poshtë artistët më plek. Artistët janë... Ja, ma, dhe artist. Pra, në këtë sens, ore, shumë mirë, nuk ka më si kundërshtim. Ka maru. Ka maru të njëtë në shkollë si ne, atë shkollën pa ngrohje. Shumë mirë, për ne tjere që na del shpirti të thith plurin asaj skenën. Nuk menon për gjithë aktorë shqiptar, që ajo skenë duhet jetë e menduar mirë, sepse duhet jetë një teatr, apo jetë u bëj teatr që du ta shemesh mas 20 vjetë. Si italianët fashistët dhe ti. Se ma atë logjike ka pruar. Mos më thuj mua, thuj e ti, qa ke me mu? Flas ati se ti, ai të sheh, jam i sigur që të sheh. Apo po ndërton një teatr, ja sheh, të garantoj. Apo po ndërton një teatr, e di pse mendoj që na shohin, smet. Sepse rrudhin turit kur më shohin rrugë. Kështu që po si patën dëgju këto që dhemi pse i rrudh turit. Pse i rrudh turit. O logjike mirë kjo. Pra po ndërton një teatr që do ta prishësh më 20 vjetëve, si Italia fashiste dhe ti. Atëherë më bëj një teatr që do rroj 500 vjet. Pse është me kashta në Londër? S'kan lek angleze për me bë. S'kan lek ka marrë vesh, janë krizë. E kanë bë me kashtë si ka qenë, sepse ajo është krenaria ti veni më mik. Teatri Shakespeare është krenaria ti qyteti. I gjithë ai qytet është ndërtuar rreth atij teatri. Shiko. E para punës ti je larg, ti besoj e more vesh, jemi vendi 400 qyteti 461 në botë për të jetuar te. Okej. To na kanë ula, po na kanë çuar. Jo, për mu quna s'kena shanse. Mo, me u qu, na kanë ullë, dhe me thanë, në gjo. Ne po shem pike që do themi, e rëndësishme është marrë shtesë. A e di gjo, Ho Chi Minin, ku i bjen? Ja. Vietnam? Vietnam, Ho Chi Minin. A dhe i na ka kalu? Po. Prit. Unë se ndroj Tiranën për Ho Chi Minin, pra me da thonë drejtë. Nuk e ndroj. Tiranën e du fort. Ashtë më mirë atje, pra. Ja, unë e du fort Tiranën. Jo në qytetet të Indonezis, të Afrikës. Tirana është një dashuri, po do ishte më shumë dashuri, po mos kishte vërdalë ca qakenjë që pa e kafshojnë ditë për ditë. Edhe një pyetje të fundit. Ta është di se Ho Chi Minh ti nuk e din, s'ke kanë herë në Vietnam. Mos më thuaj që i qenë Ho Chi Minh. Jo. Por ama kam idenë që ke pa shumë për Bagdatin e Irakut. Po. Qyteti i fundit në botë ku mund të jetohet. Thu ti, se është 70 vende para nesh. No way, ama që ka shumë dëgjoj. Do të thonë Bagdati e thashë. Dëgjoj, a di çfarë do thonë ato? E ka bosh shtupi, domethënë nuk ka mundësi. Okej. E ka bë Merkel është një e kanë bërë studimin. Bagdati është 50 vende para nesh për me jetu para Tiranës. Atje çfarë do bëjmë diskututi për teatr këtu? Atyre Merkel si e kishin ato, definitivisht po ti kisha përballë me këto që kanë thonë ti kisha poshtyr sy. Jo, Tirana është një qytet që unë e du fort. Kupton, po nuk mund ta konceptoj dot që janë të mbë me ikë nga ky qytet. Nuk arrita kuptoj që të ndërtosh një qytet që mi detyru njerëzit me ikë nga ky qytet. Mirë, patjetër. Do të mi bëj njerëzit për me jetu në Lezhë, ti shkon diku tjetër. Jo, unë mund të kthehem edhe në Lezhë, se jetës nuk i di. Pastaj po më e marr holl edhe Lezhë nuk është bë fort keq, është po qytet simpatik. Hajde fol për Shkodrën një herë. Po edhe Shkodra po ashtu marrë atë. Por ulu dhe fol me qytetarët e qytetit tonë, që të kanë dhënë votën. Tirana të ka dhënë votën. Unë jo. Pse si ave? Nuk e jap votën sepse unë mendoj që ai është një gënjeshtar. Unë mendoj që am pyetur për cilin fal e kishe votë. Për cilin e kishe? Si s'ke votu ti? Për kryetarin e madh dhe kryetarin e vogël. Mirë, po 5% ty. I rrugë ty punë, mirë, po 5% voglin. Unë nuk ja kam dhënë votën. Sepse unë mendoj që Tirana ka bërë një gabim shumë të madh duke votuar atë. Dhe siç do ta tregoj edhe koha. Sepse sot, mas 4 viteve, jeta mua në Tiranë më është bërë më e shtrenjtë. Në gjithçka. Ti aktori PD-s. Po jo, më nuk jam aktori PD-s. Ore nëse ju pëlqen ta besoni, nuk kam asnjë lloj problemi, kupton? Por zoja zotëri, po shputemi për 30 sekonda publicitet. Falenderoj Afkomin. Thehena për t'i bëjë mbyllje se Faleminderit Afkom, 30 sekonda publicitet.